vë, sa se interesat partiak s'duhet të pengojnë vendin dhe demokracinë. Po pra, sepse është një linjë dhe me këta të OSB-s, dhe këta të OSB-s atë kanë thënë, dhe rratë që kanë bërë, që duhet të, ne po mundohemi që duham që parlamentit, pe janë këto qokat pra, janë këto fjalët e mira, fjalët pozitive që thuhen zonërisht sa herë që mbyllet një vit dhe që fillon një vit i ri, kurse, pra për te i kësaj, nuk ka ndonjë, unë nuk e shoh si një lajm të gjë. Okay. Edhe që Bega e shkoi atje për të mbajtur një fjalim, as më duket fare lajm, domethënë. Dhe mund të mos shkonte, e kupton? Pra si shkonte, si mos shkonte, nuk ka ndonjë lajm. Në fund fundit, të gjithë e dim që presidenti i Republikës së Shqipërisë është një ka një rol honorifik, ai tepër kur nuk do të ngatrohet në çështje politike, pra nuk është një president politik siç ishte po themi Ilir Meta deri para pak kohësh. Kështu që për mua mos e kuptoj sepse do të japim kaq shumë rëndësi një gjëje që në thelb nuk ka asnjë interes publik, që vajti Begaj të bënte një ashtu. Tani unë e mirë kuptoj dhe edhe këta deputetët që e quajtën vasal, e quajtën ministër propagandë. Ministër propagandë, sepse normalisht pra se thua është logjik që duhet kuptuar dhe kjo, sepse ata janë në një betejë. Ne janë në një betejë për mbijetesë, po themi, politike, dakor? Presin që Begaj të kthej në parlament ligjin e komisioneve, që nuk e di se kur e ka afatin. Nuk e di këto afate se kur e ka i duhet ta kthej, 15 ditë duket, a ku diun sa ka Begaj duhet ta kthej. Ka një afër duhet jetë, pa. Si ka? Dhe pa pritur, kushdo që të ishte atje, në vend të deputetëve të që janë në grupin e Berishës, apo qoftë këta të Gazbardit, normalisht nuk do vinte mirë që presidenti i Republikës, sado që mund të konsiderohet si ushtari i qeverisë, si pjesë e qeverisë e etj., të futet fikst në një moment kaq delikat në parlament, ku fatikisht seancat nuk janë normale. Pra, ai duket si zjarfikës. Tani zjarfiksi në këto momente kush ka interes ta bëjë? Qeveria. Qeveria do të donë tani një parlament i qetë apo jo? Kryetari i pjesë më të madhe të opozitës është me arrest shtëpie dhe papritur është simbolike kjo. Seancë e parë të parlamentit, bam, shef papritur që s'ka më protesta. Pra, e parë në të këndë vështrim, është legjitime revolta e opozitës. Ok, ti e quan legjitime. Unë e quan legjitime pa tjetër. Kushdo që të ishte dhe këtu nuk ka rëndësi emri Begajt, më kupton? Pra, Begaj fatikisht e dinte situatën. Mund ta bënte, kjo që thotën toni është fatikisht ka logjik. Begaj para se bënte këtë gjë, duhet minimalisht 2-3 muaj, ose muajt e fundit, në 10 orë, po themi, të firte një tryez në presidencë. Të është në sotri, hajde një paktu, që dhe formalisht, më dhe, që dhe për qokë, hajde një paktu ulemi, unë si prezident e Republikës juftoj të ulni gjakrat. E ka bërë këtë gjë? Se ka bërë? Tani një sekundë. Ne s'kemi parë gjyçan. Po se ka bërë pra, tani shko në parlament, dhe unë këtu nuk them që s'ka drejt të shkoj, ai ka drejt të shkojme. Nuk është as e pa ligjshme, as e pa, po politikisht, kërcet, se ti po hynë në një sherë, midis dy grupeve. Dakord? Atëre po hyre në shemb midis dy grupeve. Ai te po shkove në shtëpinë e tyre, se ajo është shtëpia e tyre. Patjetër që një nga parët do jetë dakord. Kështu që mua më duket totalisht e natyrshme kjo që po ndodh. Nuk duket fare një gjë skandaloze. Fare është e natyrshme. Obstruksionizmi që thot zoti Iliaza i opozitës, siç e kemi thënë këtu Ervis apo jo, është i logjikshëm dhe është i natyrshëm. Unë vazhdojnë të ke bindjen që dhe në parlamentet të vëndeve më moderne sot në bot dhe më demokratike, ne kemi pa fund raste, gjatë gjithë sesionet parlamentare, ku ka shere edhe me grushta, ku ka shere që nëzire deputetet jashtë. Pra, shere në parlament është një gjë, është bio, është një gjë normalet të ndodhi, njërës janë dhe ata përfajsonë në mëndet sektora, emocionet e popullit që kanë. Pra, ky puritanizmi që tani me që ata janë deputet dhe zduhë si dhe kështu, për mua është qesharak.